Rrëzua nga Suel Çela dhe Ervin Salianji është i vetëpërjashtuar nga Partia Demokratike. A është qëndrimi i zotit Noka personal apo është qëndrimi i Partisë Demokratike? Urdhëro, edhe një herë. Zoti Noka deklaroi që Salianji është i vetëpërjashtuar nga PD-ja. Tani do t'ju them një gjë. Në të gjithë karrierën time politike dhe në ditët më të vështira, kurrë, kurrë, nuk kam bërë dhe nuk bëj kompromis me krimin. Kurrë nuk kam bërë dhe nuk bëj kompromis me krimin. Dhe në qoftë se e ndjek këtë betejë, pavarësisht nga çmimi që ka patur, kam bindjen më thellë se ka qenë dhe është veprimi më i drejtë. Vija e kuqe e Sali Berishës është ndarëse bashkëpunimi me krimin. Që një anëtar i kooptuar i kryesisë dhe anëtar i Këshillit Kombëtar të organizojë me Suel Çelën kriminelin më të rrezikshëm të Elbasanit, kreun e njërit prej karteleve më të fuqishme në Europë, takim, kjo është absolutisht e papranueshme dhe kurrë nuk mund të kalojë. Në këtë kontekst, ai që ndërmerr një veprim të tillë, ai tejkalon vijën e kuqe dhe ai është përgjegjës për veten e tij. Nuk mund të pranoj kurrë, kurrë edhe një herë, asnjë formë bashkëpunimi me asnjë nga kartelet e drogës, as me organizatat kriminale. Për sa i përket takimit që thoni ju, kemi patur informacione, jo një, po disa, të cilat pohojnë që Suel Çela ka qenë organizator në hije kryesor i takimit. Përshëndes të gjithë drejtuesit e Partisë Demokratike të Elbasanit, strukturat e saj që e bojkotuan me neveri një takim të tillë.